që thoshtë e përësëshëm. Allahumme inni eseluke al-afwa wal afiyata fi d-dini wa dunyaya wa ahli wa mali. O Allah, kërkoj luqe ose kërkoj falje dhe mbroqe në fen time, në dunjon time, në pasurin time dhe në familën time. Allahumme stur aurati wa amin rawati. Thoshtë e përëmëri Allahut, o Allahum, mi mbulo të metat e mija dhe më qetëso nga gjërat trishtuese, wa hfidhni min bejnë e dej, wa min khalfi, wa an jemini, wa an shimali, wa min fauki, wa au dhu bike en uktale min tahti. Thoshte, o Allah, kërkojmë brojqën tënde, kërkojmë brojqën tënde, ose më ruaj nga para, dhe më ruaj nga prapa, nga gjata dhe nga majta dhe nga lartë, dhe o Allah, kërkojmë brojqën me madhërin tënde, që të mos më lëshoje toka. Anas ibn Malik thot që pejgamberi Allah të vizitoj një të sëmur dhe kur e pa pejgamberi Allah gjendjen e ti, ishte pas bëri dopt, si kur se zok, si shtojnë të pne. Do thot nga dhemjet e mdha dhe nga mos ushimi, kishte pasëra në kilogram. Kur e pa pejgamberi Allah të zëgjeli tha, a i lutesh e ti Allah të me diçka, apo a i kërkoje Allah të i diçka, i tha poja Rasulullah. Tha ju luta Allah të i thash o Zot, dënimin tim në ahiret, nëse e meritoj atje të më dënosh, me dënim ma jep në dunjo. E tha pejgamberi Allah, subhanallah. Tha i lavdruar, tha qoftë Allah, po ti ku mundesh ti dalish bal dënimit të Allah në dunjo? Po pse nuk thave, Rabbena, Allahumme, ati fi dunja hasene, wa fil akhirati hasene, wa kina adhabena. O Zot, me jep mirësit e dunjas, dhe me jep mirësit e ahiretit dhe më ruaj nga dënimi i zjarët. E kur lut me këtë luqë, Allah s'u qëllë e shëruj. Do thot që besimtari, si që cekin djetar, kjo adith të regon qartë ndalesën e luqës së besimtari që t'i përshpejtohet dënimi ti në dunjo. Disa thonë, o Allah, më mirë dënimi i dunjo se sa i ahiretit. Kjo është gabim, sepse dënimi Allah t'ashtë i randë. Mos e lut Allahun që të dënohësh, mos e lut Allahun që të vijë dënimi në dunjo. Po lutë Allahun ashtu siç ta mësoi pejgamberi Allahut. Rabbena, ose Allahumma atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kjo është lutje gjithë përfshirëse, që e përfshin mirësinë e dunjos dhe mirësinë e ahiretit, si dhe mbroqen nga zjarmi i xhenemit të Allahut azza wa jall. Ky hadith i përçon në vetë dy dobi madhështore. Dobia e parë është që urrej që besimtari që ta shpresoje belon, kur aja është në mirësi dhe në shëndet. Do thot, mos e kërko ballafaqimin me bela, mos kërko që sfidohesh me bela, sepse dhënja ose ardhja e belas nuk është e letë, është e rëndë, ka mundësi që të rrezikohet imani yt, ka mundësi që të rrezikohet shëndeti yt, ka mundësi që të rrezikohet dunjaja dhe ahireti yt. Për këtë arsye, mos e kërko. Pejgamberi Allah thoshte, mos e shpresoni takimin me armikun, mos e shpresoni takimin me armikun dhe kërkoni prej Allah shpëtim, e nëse e takoni, atëre qëndroni. Mos e kërko belon dhe mos e kërko takimin me armikun, mos u shfaq shumëtrim, se shumëtrima janë shfaq, po kanë dështu në fund. Mos kërko, po lutë Allah shpëtim, lutë Allah në broj, që e nëse vjen, nëse është kader për me ardhë, atëre bandurim. Qëndro, atëre musik, sepse ne kërkojmë kur vije hikim, edhe bijem, edhe largohemi.